Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse jeni mbi 40 vjeç, përdoreni hudhrën në këtë mënyrë dhe do trajtoni këto probleme shëndetësore. Hudhra është e njohur tashmë si një nga antibiotikët më të fuqishëm natyror. Vaji i hudhrës mund të përkufizohet si një ilaç popullor i cili mundet të trajtojë dhe të parandalojë pothuajse të gjitha sëmundjet e trupit. Ndërkohë, merrni rreth 30 lp hudhër dhe vendoseni ato në një kavanoz qelçi. Mbusheni kavanozin me vaj ulliri të papërpunuar derisa të mbulohet shtresa e hudhrave. Vendoseni kavanozin në frigorifer për disa ditë. Një ditë më pas, shtrydheni lëngun e një limoni dhe hidheni në kavanozin me hudhra dhe me vaj ulliri. Pas 10 ditësh, vaji i hudhrës do të jetë gati. Merrni një lugë gjelle nga ky vaj 3 herë në ditë para ushqimit. Kura mundet që të zgjasë 1 deri në 3 muaj dhe pas 1 muaji pushim, ajo mund të ripërsëritet. Vaji i hudhrës është efektiv për sëmundjet koronare të zemrës, sklerozën, problemet me trurin, luftimin e infeksioneve dhe virozave të ndryshme. Vaji i hudhrës është një mjet i shkëlqyer për zgjerimin e enëve të gjakut gjithashtu. Mirë po kujdes, ju duhet që të konsultoheni me mjekun përpara se ju ta filloni këtë recetë. Ndërkohë, këtu do të mësoni se çfarë ndodh organizmit në qoftë se ne konsumojmë hudhër çdo ditë. Hudhra është përdorur prej shekuj si një përbërës i fuqishëm kundër mikrobeve. Hudhra është një burim natyral i shumë ushqyesve të domosdoshëm për shëndetin e organizmit. Ajo ndihmon në mirëmbajtjen e funksionit dhe shëndetit të zemrës. Hudhra gjithashtu pakson gjasat e shfaqjes së sëmundjeve të këqija dhe lufton infeksionet. Vlerat më të mira hudhra t'i ofron në qoftë se ajo konsumohet e gjallë sepse gatimi tjetërson shijen e saj dhe të gjithë mirëbërësit e saj. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë ngrënien e të paktën 2 thelpi hudhër në ditë në mënyrë që ju të merrni përfitime të mëdha. Për një zemër të fortë, kjo barishte i bën mirë zemrës tuaj. Ajo ndihmon në uljen e tensionit të gjakut dhe kolesterolit. Për më tepër, hudhra pakson rrezikun e arteriosklerozës dhe ndihmon në funksionimin e enëve të gjakut. Qelizat e dëmshme. Përbërës të shumë të hudhrës siç janë alicina dhe trisulfidet ju mbrojnë ju nga radikalet e lira të cilat dëmtojnë të gjitha qelizat. Ndërkohë, nga ana tjetër, ju duhet të keni parasysh se kjo recetë me hudhra mundet që të pengojë rritjen e qelizave të këqija, ndërkohë që përbërësit e saj shkatërrojnë ato të formuara dhe të zhvilluarat në organizëm. Përveç kësaj, hudhra ndihmon edhe në detoksifikimin e qelizave dhe shërben gjithashtu si një antioksidant. Përveç kësaj, hudhra ndihmon edhe kundër infeksioneve. Hudhra është përdorur prej shekuj si një përbërës tërësisht i fuqishëm kundër mikrobeve. Sipas të dhënave, alicina e gjendur tek kjo bimë është përbërësi më kryesor që e ndihmon trupin që të largojë bakteret, siç është salmonela. Hudhra është një bakterial aq i fuqishëm sa arrin që të zmbrapsë edhe të gjitha bakteret kokforta të cilat i rezistojnë disa antibiotikëve. Hani më shumë hudhër. Hudhra gjithashtu është një përbërës fantastik i cili nuk duhet të mungojë në shumë gatime, që nga salca e makaronave dhe deri tek mishi apo tek sallata. Ne themi se hudhra është pikërisht antibiotiku më i fuqishëm natyror, por çfarë do të thotë në të vërtetë kjo? Hudhra përmban alicin, e cila çlirohet kur konsumohet.
Alicina vret lloje të ndryshme të baktereve, ka efekt antiseptik, pengon riprodhimin e mikroorganizmave, por edhe shkatërohet në temperatura të larta, çka do të thotë se është më e shëndetshme të konsumohet hudhra e freskët dhe e pa trajtuar termikisht. Ja çfarë ndodh trupit ton në qoftë se ne ham hudhër çdo ditë, mbron sistemin tuaj kardiovaskular. Një thelpi hudhër në ditë ndihmon në forcimin e enëve të gjakut, stimulon qarkullimin e gjakut dhe ul përqendrimin e kolesterolit në trup. Sipas kërkimeve shkencore, hudhra ul edhe nivelin e sheqerit në gjak me rreth 25%, forcon imunitetin, neutralizon radikalet e lira dhe njëkohësisht të gjitha toksinat të cilat dëmtojnë organizmin, stimulon prodhimin e lëngut gastrik dhe rregullon funksionimin e pankreasit dhe njëkohësisht përmirëson oreksin, lufton me sukses parazitët në trupin e njeriut, mundet që të ngadalsoj edhe procesin e depozitimit të kriprave, rikthen kërcin dhe hindet e kyçeve dhe shërben si një parandalim i osteoporozës. Është jashtëzakonisht e pasur me antioksidant, flavonoide, vitamina të grupit B dhe acide të cilat janë në gjendje të rigjenerojnë lëkurën, t'i japin asaj elasticitet dhe njëkohësisht të luftojnë të gjitha shenjat e akneve dhe rrudhave. Nutricionistët besojnë se futja e hudhrës në dietë shkakton edhe humbjen e peshës së tepërt. Hudhra mundet që të mos ketë aromën e trëndafilit, por në fakt vlerat e saj ushqyese e bëjnë atë një ndër bimët më të dobishme që mund të ekzistojë. A e dinit se nëse ju konsumoni një thelpi hudhër me stomakun bosh, ajo bën mrekulli në trupin tuaj. Hudhra përmban substanca azotike, sodium, kalium, selen dhe njëkohësisht kalcium, magnez, acid sulfurik dhe njëkohësisht acid fosforik, vitamina C, D, B dhe vajra të domosdoshme. Hudhra gjithashtu në stomakun bosh bëhet akoma edhe më e fuqishme, sepse bakteret janë të pa ekspozuara dhe kanë të pamundur që të rezistojnë. Ndërkohë, shkencëtarët besojnë se kur hudhra konsumohet me stomakun bosh, ajo ka vërtet përfitime të jashtëzakonshme shëndetësore. Hudhra vret një numër të madh të baktereve të ndryshme, ka veti antiinflamatore dhe njëkohësisht ajo mundet që të ulë edhe presionin e lartë të gjakut, pengon plakjen e dy arterieve periferike të mëdha, vret njëkohësisht të gjitha qelizat e këqija, vepron si një antikoagulant duke penguar mpiksen e rrezikshme të gjakut dhe duke reduktuar rrezikun e një sulmi në zemër ose të një goditje në tru. Shërben si një antibiotik në rast se jeni ftohur. Zvogëlon gjithashtu sintezën e trigliceridëve në mëlçi, të cilat ndihmojnë në parandalimin e zhvillimit të hepatiteve. Gjithashtu, sipas ekspertëve, hudhra është një detoks i shkëlqyer për mëlçin. Hudhrën mund ta shtypni dhe më pas ta konsumoni në mbrëmje. Kështu ajo do të çlirojë enzimat të cilat luftojnë qelizat e këqija, toksinat dhe bakteret. Sulfuri tek hudhra do të punojë për pastrimin e mëlçisë nga toksinat dhe nga metalet e rënda. Mirëpo ju duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!